gjykata speciale është një farë monstrumi, jo? Është një farë monstrumi për një arsye të thjeshtë, sepse ajo ka për cak njerëz të cilët kanë bartë funksione historike të shqiptarët. Hashim Thaçi është Hashim Thaçi njeriu dhe është njëjtën kohë është edhe shefi politik i UÇK-s. Ani organizatet të cilat vlerën historike ne do t'ja njohim më vonë.